Përshëndetje, mirë se erdhët në një vlog të ri. Unë hëngra mëngjesin, e hëngra pak vonë. Edhe hëngra diku nga ora 11 e ca. Tani është ora 12. Sa postova një video, ula pak të divani e kështu edhe postova një video. Pak fytyrën me këtë nga CeraVe, që jua kam treguar edhe herë të tjera. Më ka pëlqyer ky larsi. Do me thëmë për çmimin që ka, është shumë i mirë. Unë kam përdorur atë nga La Roche-Posay. Ajo bën për shembull, ajo bën 15 euro, ndërsa kjo bënte diku tek 9 euro. Edhe nuk është se ka ndonjë diferencë të madhe në çmim. Nuk është se është aq shtrenjtë ai. Patën këtu, se në Shqipëri ai La Roche-Posay është shumë i shtrenjtë. E kam vënë re natën e kaluar kur isha, që ishte shumë i shtrenjti. Unë nuk është se mora atje, sepse unë i marrë këtej edhe kur pja ndej, i marrë skin care-t me vete. Edhe atje është shumë shtrenjt, një larës 30.000 lekë, 35 në farmaci, po themi, sepse këto janë farmaceutike. Edhe shumë shtrenjt, kështu që çdo njeri e ka mundësi të marrë ai shtrenjt, ndërsa këtu janë shumë lirë. Janë në shumë të mira si kremra, si firma, po janë lirë, nuk është janë ajtë shtrejnë edhe e përbalushme. E të një do vendosë për vitaminën C, shumë e rëndësishme vitamina C, ndështë da kam të reguar shumë herë rutinën time, por unë rri dhe i ndroj produkte. Unë nuk është se mbaj një produkt, do me thënë radhën e kam patur vitaminën C nga La Roche-Posay, pastaj më mbaroj ajo dhe mora një tjetër që ishte nga kjo firma Natyra Siberika. Nuk është sa më përqeu shumë e Natyra Siberikës, edhe nuk si vitamin C, do me thënë. E përdorja, por nuk është se shkoja në një funksion në fytyrë, në një gjë ndryshim, dhe e kam gjysëm atje në dhomë, edhe nuk e kam përdorur. Edhe mora, kësera dhe mora këtë nga Rilastin. Në fakt e ajo ka një çmim më të lirë, se është diku tek 7 euro. Ndërsa ato të tjera janë më të shtrenjta sepse La Roche-Posay serumi vitamin C kushton 40 euro, shumë shtrenjtë. Edhe kurse kjo ishte 33, më duket. Po, 33 euro ishte kjo e Rilastis. Po është firm shumë e mirë. Kam dëgjuar shumë fjalë të mira për këtë Rilastin, edhe në kremra, në serume, në të gjitha. Edhe thash ta provoj. Edhe nuk është se e bleva vetë, doja ta bleja, edhe më bleu Klaudia, tha do ta blej unë për 8 mars, edhe ku ka më mirë një dhurat skin care-i për 8 mars. Edhe këshu njerës, me ndosa vitaminën C, shumë e rëndësishme që vitaminën C, sepse dua të bëj këto gjëra, sepse disa njerës, për shumë Klaudia, nuk është, unë gjithmonë ja tregoj këtë pjesën që vendosa serumin të parin, vendosa edhe të dytin, sepse jo gjithë njerëzit janë të fiksuar me skincare-in, edhe nëse nuk je i fiksuar, ti nuk ke nga të dish kaq shumë gjëra. Unë jam e fiksuar vetë, edhe unë futem edhe shoh shumë vajza të huaja se si i vendosin skincare-at, çfarë përdorin, çfarë është më mirë për fytyrën, na që jam e fiksuar dhe i shikoj këto gjëra. Disa njerëz që nuk janë të fiksuar, thjesht përdorin një hidratues ose i vënë para rradh gjërat ose nuk e di. Edhe shumë e rëndësishme që ta dini këtë gjë, që vitamina C ose të gjitha serumet, edhe retinoli, edhe serumet të tjera, vendosen njëherë këto serumet të parat që lëkurat athithi, kur do të thënë këto vendosen të parat në lëkurë. Nuk vendosim hidratues dhe pastaj serum, sepse nuk ka asnjë funksion. Thjesht bëhet një lëmsh atje, edhe nuk ka asnjë funksion. Do vendosim një herë serumin dhe pastaj do vendosim gjërat e tjera sipër. Varet, jo çdo njeri mund të përdori shumë produkte, mund të përdorni edhe dy produkte, por gjithmonë vitaminën C duhet ta kombinojmë se s'bën me një SPF. Njerëz nuk kam qenë kur, unë për veten time nuk kam qenë kur e fiksuar me skincare, kam qenë e fiksuar, por jo me SPF. Herë vendosja, herë se vendosja, ose mendoja se kur të dilja në super diell, atëherë duhet të vija SPF, po
po që kjo duhet vendosur edhe nëse ti nuk dili jashtë, por edhe vinin brënda në shpi dhe ty të kapnin, ose edhe nga telefoni, ose nga çdo gjë, edhe kur ka re dhe nuk ka diell atë ditë, prap duhet vendosur, sepse prap janë reze që ne nuk i kuptojmë, që vinë në fytyrën tonë, edhe atëherë rrudhemi më shpejt. Edhe bëhemi me shenja dhe jemi më të rrezikuar nga kanceri i lëkurës, që është shumë e rëndësishme kjo. Që kur era në spajmë, bëra ata analizën e fytyrës, që e pash fytyrën, e bëra në një farmaci, mund ta bëni edhe në Shqipëri, në Shkodër, në Gjirokastër, në Tiranë, kudo, ku jeni ju, edhe mund ta bëni ata analizën. Kur e bëra këtë, kuptova që kremi dielli për mua do ishte shumë i rëndësishëm, dhe në verë do ta vendosja 4 herë në ditë ose 3 herë në ditë. Sepse unë dola që nuk isha përdorur shumë së përdo. Me thënë, kjo është shumë gjë e keqe për moshën që kisha unë, sepse do filloja dhe do rrudhesha prap më shumë nga që rrudha kisha. Edhe që atë ditë u fiksova që kur më tha ajo që kisha së përdo e aveni, tani ka marrë të larëshe posef, shumë e mirë kjo. Por ju kam thënë që është pak e hollë. Kush më ka ndjekur, ju kam thënë që është pak e hollë. Por këtë kohë shumë e mirë. Por për në verë, ne që kemi plazhin afër, edhe kemi vajt shumë në plazh për ditë, pothuajse. Edhe nga që kemi vajt shumë në plazh për ditë, unë veja gjithë kohës lahesha në detë edhe më më ikte kjo gjithë shumë. Edhe vendosja 4 herë në ditë, sepse ishte shumë e hollë edhe shplahet nga uji. Thonë që është kundra ujit, por mua prapë më ikte dhe doja shumë krem në fytyrë, që mos të më kapë një reze, sepse kur vjen në shtëpi ndjeja fytyrën pak të djegur. Edhe për këtë kohë vendosni këtë në lavrëshe pose, sepse është shumë e mirë. Është mos i qumësh. Është shumë e lehtë në fytyrë, ka një shkëlqim shumë të bukur, edhe mos të lyesh fare, mos të bësh make-up, pëlqen shumë shkëlqimi që të lën në fytyrë ky krem. Edhe do të zapa rivala asë tjetër. Sepse si e shikoni, jam në shtëpi dhe nuk është se do bëj ndonjë gjë. Nuk do dal. Thjesht mbarova me skincare. Njerëz më jam ulur këtu tani edhe po ria pak në telefon dhe po më vend kisha lënë dritaret hapur edhe jashtë po pastrojnë barin edhe vjen një aromë bari, një aromë pranvere. Shumë e mirë, të sjell një ndjesi tjetër. Edhe, nuk e di, unë ndjeva shumë mirë me këtë aromën e barit. Edhe tani po përtoj shumë se dua të bëj një lazanjë. Dua të bëj lazanja për drek. Edhe meqenëse kemi marrë mish të grirë me Aleksin kur dolëm para ditem duke, dolëm bërëm disa blerje për frigoriferin. Këto shpezime dhe javët, edhe mora pak mish të grirë, kështu të freskët që e griva atje në moment, edhe do bëj një lazanjë, se lazanja del shumë e mirë kur e ke është mishi i grirë, që është i freskët dhe jo nga ata të ngrirët të supermarket, nuk është fare e mirë, e mban nerë, edhe do bëjmë lazanja dhe do shtatë të bëjmë bashkë, do të filmojmë.
mora këtë tek primor, që si me sitar, që edhe i ka vendosur të gjitha varset këtu. Edhe duket shumë cute. Edhe janë të sistemuar, nuk janë të përhapur, a kështu edhe bëhen rëmur. Edhe jetë jo të regoj kështu me sitar. Tu ka vendosur të të verës, janë verore me guacka, shumë e lezetshme. Pa Claudia më tha, mere, mere, se të duhet, tha, se s'ke ku i vendosë këto. Kurse këtu janë gjëra goldi, që janë bërë lëmsh. Ti fut dhe këtu. Edhe këtu kam vendosur disa gjëra që ka patur për bashkëpunime. Janë si bijou. Edhe kisha qejf të mirja një të madhe. Kishte të Primark, kishte nga këto me siltar dhe kishte të mëdhaja. Edhe kam qejf të blej të mëdhaja për të futur edhe make-upet e këto. Po nuk e di. Nuk e di nëse do ta blej apo jo, sepse unë përtoj ti kem gjëra këtu brenda. Se di. Edhe kjo më doli shumë mirë që e mora në Primark, ju a sugjeroj të shumë. Sepse është shumë e mirë, i mbledh të gjitha make-upet brenda dhe nuk rrin rrëmuj. Po ti kesh të pastrarin mirë, nuk bëjnë pisë. Edhe i kam futur të gjitha make-upet këtu brenda. Ja, shikojeni. Të gjitha janë këtu brenda. Edhe i kam mirë këtu. Edhe për në Shkodër të doja të kisha shumë nga këto sistemuese. Si sistemoja këto make-upet e këto të gjitha. Edhe në Shkodër në ka në Jumbo, kështu gjë. Edhe kur të vete atje, dua t'i rekrulloj pak t'i gjitha, t'i këto si sirtar, kështu, se më pëlqejnë shumë. Edhe duke edhe shumë cute, edhe... pse jo? Njerëz ja dhe përfundimi për sheshit, ka dalë super. Njerëz do bëj pak thonjë. Edhe më do të peshqiri që kam peshqirë të vjetër, që është bërë kështu me thonjë. Dhe bëra atë unë, bëra kulacin e atë përsheshi me pule, kështu fix të tëra. Edhe nuk e ti unë do të dhe juve, unë jam njeri gatuaj, me thënë me zi pres ti ha ato ushqime që gatuaj, edhe në fund fare pastaja nuk më hajët, nuk më shtrio, nuk e di. Mora tërë qejf, hodha në pjat, u ula të haja, asë në gjithë së mbra. Më të kemë grënë tre lukë gjithsej dhe e kam lënë. Asë në gjithë së mbra, së di pse. Nejse. Ose ha më vonë, ose nuk e di do ha apo jo. Nuk është se kishte dalë keqe, kishte dalë shumë e mirë, po... se di, mami sikur e bënë më të mirë. Ose bëjë të mirë. Mami sigur e bënë më të mirë, aja Diana se ka një jetë që e bënë, nuk e di tani. Ati më shion shumë e ha gjithë pjatër, më të ha dhe dy pjata, këtu së më përqo fare. Shiet, as pula nuk më përqo, mirë, hajde se s'kam bërë unë mirë pulat që i përshon po ose përsheshi. As pula nuk më shion, nuk e di pëse së më shion i fare ushqimet këtu. Gjithse si njerës do bëj pak thonjë, sepse si e shikoni që si i kam thonjë, i kam skandal. Ky thoi këtu më ka ikur, ky më shbërë si oval, nuk e di fare si do t'ju a bëj këtyre thonjëve, për shumë keq që janë, edhe doja t'i bëja me tipsa, si me tipsa si kur i bërë më rahat, më të merë më formë thoi, kështu. Doja t'i bëja me tipsa, por nuk e di do t'i bëj me tipsa, për sëse nuk kam ataku. Më kam baruar, jo më kam baruar, për më kam ngrirë ataku edhe nuk kam. Mi ka sistemuar Claudia këto gjërat e thojve, dhe kjo kutia, mi ka sistemuar shumë mirë, për të shikoni, shqipni sa mirë janë. Njerëz i mbarova dhe thojnë, të dhe dollën kështu, i bëra me këto vizat, i bëra me këto vizat me dzica, edhe pak a shumë duke në kështu, u lodha pak, po më dolli punë mirë. Dhe tani jam më e rahatuar nga thojt si kisha. Nuk prekja do të asë një loj gjoje më dhëm një thojt. Një kam super mirë dhe tu në djel duken super. Një rëzun u lava, edhe si e shikoni, bëra pak njeri se kësot kisha gatuar, bëra dhe thojnë, edhe
mora shumë erë, edhe u bën bizhamet shumë me aromë gjellrash, ushqimesh, edhe pluhuri për vete në flok, edhe kështu që thash bëj një dush dhe po qetësohem, edhe sot do bëj një rutinë për fytyrën, që do ta bëj në Instagram, edhe sepse këtu e kam treguar. Do t'ju tregoj pak se çfarë do përdor sot për skin care, tani që është po themi mbas dite, është ku të ora 7, mos shikoni që është ditë kështu, sepse në Spanjë rësohet shumë vonë. Edhe do t'ju tregoj kështu produktet, por nuk do t'i vendos, sepse do bëj një video në Instagram dhe duhet t'i tregoj atje. Gjithsesi, ve do t'a shikoni atje nëse më ndiqni në Instagram stella.telia. Sot duhet vendos pak scrub, sepse s'ka vendosur këto kohë, duhet ta vendos dy herë në javë, por në një herë harroj, në një herë voj, si ma e duri. Edhe do vendos scrubin e natural Simperica, është shumë i mirë, për këtë nuk kam se të shtem, është shumë i mirë. Edhe është me fruta pylli, edhe ju kam thënë që ka boronica brënda dhe ka ngel dhe një kokër, që është boronica vërtet, kuptohet. Ka një super aromë dhe duhet ta provoni, sepse është edhe shumë lirë. Nuk është shumë i shtrenjtë. Është diku tek 8 euro, 7 euro, 8 euro, diçka aty. Do të thënë ia vlen, këtë ja sugjerova dhe Claudi se mori dhe ajo. Pas kësaj do ta laj fytyrën. Do ta laj fytyrën me të nga Estée Lauder, që është një pastrues, mund të pastrojmë fytyrën me të dhe është si kremos kjo. Dhe më vonë do vendos këto letrat peeling që janë prap nga Natural Siberica. Këto letrat peeling janë kështu dhe nuk duhet të prektane se i bëj pis, edhe përdoret një herë një javë dhe pastron fytyrën. Pas i kemi bërë këto, du pastroj fytyrën me këto peeling, edhe atëherë i bëj dhe fytyrës peeling edhe pastrojmë thellësi me këto. Me që si do përdor këtë, nuk do përdor një toner, që toneri është kë këtu, është prapë në Natural Siberica. Edhe nuk do përdor një toner, se do përdor këto, edhe nuk kam nevoj të përdor këto. Më vonë do vendos serumin nga Estée Lauder. Pastaj kam kremin e syve, që është prap Estée Lauder. Hidratuesin, që është dhe për ditën dhe për natën. Edhe këto të syve, është dhe për ditën dhe për natën. Dhe do vendos edhe hidratuesin prap nga Estée Lauder. Shumë të mira, janë produkte që mua më mbajnë fytyrën shumë mirë. Për kaq kohë sa kam që i përdor, mua më pëlqen shumë fytyra se si ndjehet fytyra ime. Shumë e pastër, kur çon në mëngjes e kam super të pastër, plot shkëlqim, më pëlqen. Flokët do përdor vetëm një antifriz, asnjë gjë tjetër. Dhe antifriz që është nga Bethev, unë kam përdor dhe një tjetër nga Bethevi. Kjo më ndihmon shumë që flokët të më mos të më digjen edhe të më rinë më të buta dhe plot shkëlqim me këtë. Kjo kushton të diku të 12 euro edhe është një blerje që e kam bërtani këtë të fundit, nuk është e jo kam treguar, edhe do vendos të tani të flokët që i kam të lagur, se duhet në flokët të lagur. Por, në flokët të lagur, por pasi të keni mbajtur pak peshqiri dhe të keni thithur pak lagështini, jo kur janë super qullë të lagura.